Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, priti në takim sekretarin e përgjithshëm të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, Lamberto Zanier, i cili shoqërohej me ambasadori Florian Raunig. Basha ndau me drejtuesit e lartë të OSBE-s shqetësimin për përpjekjet e vazhdueshme të mazhorancës për të ndryshuar vullnetin e zgjedhjeve, duke vënë në rrezik standardet e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kjo mazhorancë, tha Basha, e ka dëshmuar me zgjedhjet e Korçës, se është shumë larg standardit të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pasi u faktua botërisht blerja e votës në Korçë, nuk u mor asnjë mas nga kjo mazhorancë, që ishte edhe përgjegjësia kryesore e organizimit të skemës së shitbljerjes së votës, por në mënyrë të paprecedent ngjarja u amnistua. Basha theksoi se me 10 raste janë bërë tashmë publike të skemës së re të ngritur nga dyshja Rama Meta për manipulimin e votës, që nga presioni i hapur ndaj drejtorëve të administratës publike për të blerë votat e për të marrë vota në çdo mënyrë, e deri tek falsifikimi i kartave të identitetit dhe shtimi i votuesve në zona të ndryshme të vendit. Pas paraqitjes së situatës nga Basha, sekretari i përgjithshëm i OSBE-s, Lamberto Zanier, tha se do të merren të gjitha masat që vëzhguesit e OSBE-s të jenë prezent dhe të monitorojnë procesin, e në fund do të ketë një raport të vërtetë dhe detajuar për atë që do të ndodhë më 21 qershor. Zanier theksoi se në qoftë se do të shkelen standardet në këto zgjedhje, kjo do të ishte një goditje shumë e rëndë në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian.